Keni kaq mirë, e keni njohur kaq mirë në fakt Ibrahim Rugovën, edhe është simbol, duhet ta themi, i Kosovës. Është një personazh që nuk ju frymëzon vetëm ju, po këdo. Jo tash e kam marr për masa botnore, a kupton tash. Po ti pyes pak. Keni parasysh tash se kush i shkon edhe i çon lulet e varri? Ti pyes, ti pyes. Se para shumë vitesh ata shumë do epitete ja çitshin, po të njëjtit njerëz. Tash shkojnë për kulen aty, do të thotë se ai njerëz ai njeri ka mund gjithë me urësin edhe politikin kush e ti, gjithë edhe kundetarët. Kush konkretisht? Edhe tash jaj, po shëndru të na, ta them një vend i shenjt, më së me thonë, nda që i meki me tim, nda që i vatikat. Kush konkretisht i dërgon buqet sot? Sot, Albin Kurti, e ki një vrejt Albin Kurtin? Albin Kurti? Po tash e ta thëmë, unë di që ju e dini fort mirë këtë që ka thëmë para të kohë, që a thëmë ma shumë. A ka një politikan, duke qënë se ju e njini shumë mirë Ibrahim Rugovën, a ka një politikan që mendoni që i ka sot cilësit që dikur ka padurej? Jo. Asi? Jo, tash e këtë pytje pak e kini bo dhe ju se ju edhe fort mirë e dini edhe ju edhe qitë kënë. Aja është i radhë i veçantë, nuk besoj që edhe shumë kono dhëtë kjeti njeri i tjithë që e ka njoftë edhe e ka dështë poplën shqiptarë se e njeri. Pra ju mendoni që nuk ka sot një politikanë? Aja është ka qenë, për neve për ta ne me plëftë fjallin e qujmë president historikë, sepse historia do të marë mërë këtë njeri edhe shumë shekuj. Nga bisedat që keni padur me të, cila do tjetë një bised që ju do të ambani mund shumë gjatë? Diçka që vjen edhe në rafshin pak më personal. Jo, aje faktikisht bisedat, në ka da shumë, në bisedat kështu private nuk imi bo, po mirë, po e kam një vlerësim tine tjerë zakonëshën për mua, pesëm, kur utonim jashtë Kosovës, në asë njëherë nuk më kalon që t'jem ljarë këtina, qëtë më më ka ofërën, qoftën tavolinë, qoftën sofërë, gjithë gjithë. Më thonë e i ka qenë diçka jashtëzakonshëm, i pa përsëritë që mështë. Pra nuk ka... Nisë mund të flasim në regionet. Mirë në Kosovë, nuk ka asnjë në Shqipëri që mendoni që mund të ketë vetit e Ibrahim Rugovës? More nuk... Jo, sot për sot po flasim. Sot për sot, po, sot për sot. Sot për sot, as Shqipëri, as Kosovë, as Kërkahishin, poplën shqiptarë, besa me thonë, as rajon. Po qëfar mundon politikanëve? Politikanëve në Shqipëri apo drejtuesve politik në Kosovë që është, apo janë elementet kryesorë që mendojnë që janë, nuk mund t'i ngjasojnë Rugovës. Qëfar ju mundon? Nuk mundim me thonë, a i ka qeni veçantë, ju e dini fort mirë, a i ka qeni veçantë, a i ka qeni njëri veçantë, në shumë aspekte ka qeni. Ndash në politikë, ndash një, a i ka qeni, a i nuk ka ditë brem burrisin me shkele, a i nuk ka ditë me fikërkën, a i s'ka ditë kur kujme të dy fjallë. Thuj qëfar dush, ti një loze qëfar dush, a i veç një fjalli ka thonë e kidrit. Po thomë, një supëzojmë se thëshin gazetartë, një dit për para, jo, Adem dhe Moshi, po thotë kështu kështu për ty, mas dy dit dhe njëtit gazetare pyshin Rugovë, thotëshin kështu kështu, po thotë dhe Moshi, thotë basa ka drejtë. Qështu. Me këtë fjalli i gërëzët, ju dhe dojnë, basa ka drejtë. I qërmatoste që gjithë me sjelljen e ti... Absolutisht. Njeri ma të veçan, njeri... Unë, së përdi, së kam fjallë të përshkuj. Elez, me që jemi të këj moment, një presidentit si Ibrahim Rugova, mendoni, nuk ka, thatë një politikan, në një moment thatë që e donë të shumë Shqiprin. Qëfar ndohë sot si pas jush me politikanët në Kosovë dhe në Shqiprin? Ajo, ne në Rugovë thëjmë, ka tundi që shivet, ka lauz nuk danë. Pra, shërë? Na pëjshojmë gjonat, kur shkonin e respektet do në qëre. Ma ka thonë edhe një fjallë, ma ka thonë prezidenti Rugova, ta nuk duhet asë me konë akademik, e asë i shkollumë, mund ishme konë edhe që banë, po ta du Shqiprinë, du shme dashtë edhe Kosovën, du shme dashtë i shkintonë. Shërë mendojnë që do bënd të ajinë?